fatkeqësorje do ta ndjekim përsëri në bllokun e shënimeve, atë kur do ta kemi edhe Milotin këtu në studio, ndërsa tash është koha për mysafirët e mi, i kemi veç këtu në studio Nazmi Hasan Rama si dhe Kristian Gashi. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, mirë se u gjetëm. Nuk keni pritur me u zgjuar sepse e dim që klubi Alpin Prishtina është çdoherë i zgjuar. Edhe jeni non stop me aktivitete, jeni tu marrë me shumë punë apo jo? Pa tjetër. Mirë, po fillojmë pak se s'mundemi me i kësaj kohë së pandemisë, e di që kemi kalu në vështirësi, mirë po, unë gjatë të pak të njerë në javë në emision të mëngjesit në atë kohë, e kom pasë ndo një klub që ka pasë aktivitete, nuk jeni ndojnë me gjitha të. Po. Më duke që njerëst ju kanë këthy totalisht kështu natyrës, ecjes në për natyrë. A ka ndiku pozitivisht? Ka ndiku, në mendoj që pandemija ka zbulu Kosovën, kuptimin e natyrës. Edhe... Normal është kemë mbra më telefoni, kërkoj falje. Okay. Njerëzit kanë fillu me kërku atrakcione natyrore afër tyre. Mm-hmm. Ekziston një thonjë popullore për neve shqiptarët që ne shkojmë në Australi, falni, po në fshatin në gjithë nuk shkojmë asnjëherë. Këtë rase kemi të i kalu këtë problem, edhe o shkel, po mendoj Kosova, po thuj se në gjitha atrakcionet e veta, prej njerëzve, pandemija ka ndiku, të gjitha subjektet, përfshi edhe neve, ne s'kishim informata në fillim, edhe indjekshim regullat e Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike, edhe mundojshim mërujt, atë sa mundemi, po kërkesat e antarëve të klubit, kanë qenë të quaj kështu kushtimisht sulëm, masiv ndaj klubit, që po dojmë me dalë, dikush ju besoj ke pandemisë edhe... Ko që janë po e vështirë? Absolutisht, ma në fund fillu me dalë, në pranë verë fillu me ecë, me masa mbrojtëse, edhe gradualisht edhe klubet tjera fillu në mu aktivizu, edhe gjitha këto plana që i kemë pasë për këtë vit, i kemi rishiku edhe njëherë, edhe i kemi avancu, edhe në kuptimin ose në temën për cilën e kemi arë sot në emision, aty kemi pasë një zhvillim të quaj pozitiv, sepse kemi pasë ko me i rishiku, ato module tona, kemi pasë ko me i avancu, me komuniku, po edhe mi bo një farloj brainstorm me stafin e klubit, në lidhje me qasjen ma të letë, edhe të them ma të thjesht me publikun, me antartë dhe kryesisht me sektorin e fëmijëve. Me prindrit e fëmijëve. Me prindrit dhe me fëmijët, sektorin e edukimit, sepse o ka shihet qartë që ne kemi ngecë si shtetë shumë në edukimin ekstrakurikular, edhe fëmijët, po edhe prindrit, nuk po e kanë qartë që ka është aktiviteti natyrë, që ka dalon për aktiviteteve tjera që i bojnë disa subjekte që e në matë specializume në kuptimin e aktiviteteve brenda. Të të shpesh përzijet fjalla kamp. Kampi fluturav, kampi këj kampi, po ato realisht nuk kjojnë kampe. Kuptimi kampi do thot vetëm jashtë, natyrë, që ka mohon. Kristian, ju mereni më konkretisht me këtë pjesë, pra dëmë thonë, me mardhënjet, me publikun, apo jo, fëmijët, apo më konkretisht me këtë zyren që meret me edukimin e fëmijëve? Edukimin e natyrë dhe edukimin e fëmijëve, fakt tash nazë ka me folë ma shumë edhe për ideja jonë nuk është vish edukimi i fëmijëve, po edukimin e natyrë kështu në përgjësi, dëmë thonë. Qëllimin e kemë me kryesor, kështu primare, kemë edukimin e fëmijëve, se ata janë e ardhmja e vendit tonë, po gjithashtu edhe edukimin e të rritërve, ku e kemë në planazim në folë ma shumë për kap akademin. A kemë nevojë për edukim edhe të rriturve në? Sa kemi nevojë, se nevojë kemi shumë? Kemi nevojë shumë, ne jemi shkput për natyre, që edhe unë për kom sot problemi në zofshë. Nuk kuptoj pse. Êshtë koha. Do shta, edhe kemi nevojë shumë, se jemi shkput si popull për natyres, pa paguat qmimin. Nësë jemi një vend industrial, okej, kemi vend e pune, edhe shput e shpej natyre, mi po fiton diqka. Mi po në asë industrin, asë natyre, asë kështu. Po besoj që është një vedisim pak maj madhë, i keni parasysh të fushatat për ambientin, i keni parasysh fushatat për shëndetin, njës për këqyrin që ka pohajnë, po i publikojnë fotot e daljes natyre, fotot e vrapimit, sportit, ka njësë mu kryu një trend. Edhe të ushqimit shumë. Shumë të ushqimit, edhe është një trend jashtë zakonisht pozitiv. Mi po në këtë trend nuk janë fëmijet. Nuk janë fëmijet të bu aktivitete, si kur i kemi përjashtu, edhe nuk ekziston një komunitet i til, i cili e promovon këtë qështjen, po mënojnë bazat shëndosha, ose në koncept të artikulume dhe të mendu mirë. Kap Akademi është
rezultat i shumë daljeve të mëhershme, i shumë punëve që kemi bërë me ambasada ndryshme, me institucione financiare ose institucione arsimore që nuk janë me bazë në Kosovë. Kemi punu me to, edhe ne gradualisht kemi ndërtu këto modulet e edukimit. Janë module ndërkombëtare, nuk kemi zbulu kur gjo, thjesht stafi janë licencu, tash janë gatshëm me fillu pak mënyrë më të artikulume me punu. Brenda vitit ne i marrim rreth 100 kampe me fëmijë. Rreth 100 kampe. Vetëm sektori i fëmijëve. Mirë, po tash do të ketë ndoshta edhe më tepër kampe dhe aktivitete. Tash do të ketë kampe më. Shumë shkolla, shumë shkolla. Do të ketë kampe më tepër se më herët disa prej tyre, një përqindje e madhe tyre e mbajt në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, në bashkëpunim me Drejtoratet e Arsimit në komunat përkatëse. Disa kanë qenë multietnike, edhe e kemi kuptuar nevojën e bashkëpunimit me institucionet sidomos lokale, për shkak të informacionit terren që kanë. Edhe në shkolla, po edhe me grupet e prindve që kemi bisedu, para prakisht me informu, sepse çështja e fëmijëve është e ndihshme dhe duhet me pas marrëveshje, duhet me pas informacione shëndetësore, në përgjithësi, edhe ekipa duhet me qenë jashtëzakonisht e përgjithshme, ekipa që punon me ta. Çka mundën fëmijët me përfitu prej një kampi, ta zonë, për shembull, nëse veç bëhet pjesë një fëmijë në kamp, çka kanë më mësu aty? Shumë sene, jo veç fëmija, po edhe mësusat ose edukatorët e tyre. Do t'jene edhe mentorët e tyre, apo jo? Po, edhe mentorët e tyre mësojnë shumë shka. Kemi pas të një aktivitet fundit që kemi majtë për këtë vit, po besej me fëmi për shka këtë situatës. Edhe ka qenë kua, veç një shembol që amin me përfitu fëmija, lojët e këpurdhave për shembol, dole, po, të ngrënshme dhe jo të ngrënshme, edhe i gjitha tri loje dhe ke mjavë spjegu njona prej gjonave, po ke aty edhe interesant njone prej fëmimi, dhe me thonë, shumë aste një tje, kemi pas të raste në veç, që sa mojë mës me pas një person të tjilë, edhe ajo i di ke loje të këpurdhave, dhe me thonë, fëmi, që shumica e njerëzve në Kosovë as të rriturit jo. Me thonë, mësojmë për këpurda, mësojmë për lojët e qajave, mësojmë për mbjetes në natyrë, bjeshkatari, alpinizëm, që shme ndërtu tenden, mësojmë për orientim në natyrë, për dorimin e hartës busullës, që jo mojmë trajnime, që shme gjithë veriju në jugu në lindjen, edhe pa pajisje, pa GPS, pa... Po, mësojnë edhe jetën, du me thonë, mësojnë shumë qëka, mësë me thonë gjithë qëka për natyrë, mësojnë për lojët e drujve, frutat, thona, brekia që edhe ngërmijan të shumë të pasuna, molla e gërë, du me thonë asemi mësu veshë në market kërë qëkojmë. Du me thonë gjithë qëka që ndodhët në natyrë dhe që balafaqohet një person në natyrë, ata veç mundën me mësu. Ma herë të tha që është kurikul që egziston edhe vendet ndryshme të Evropës dhe të botës. Është aktivitet që e organizon edhe shkolla, është aktivitet obligativ, sepse kom dhe gjuë edhe prej të tjerve që jetojnë atje, që fëmit i dërgojnë në kam të pak të njerë ose dyherë gjatë vitet, në sezonat të ndryshme në pranverë ose verë dhe në vjeshtë apo dimër. Egziston një levizje scout në botë, është e themelume, janë disa federata, ne paka shumë anojmë nga federata evropiane, edhe ata e kanë jashtëzakonisht zhvilluar këtë lloj mi, po ata janë me anëtarë të regjistrum. Në Kosovë ende nuk është ky nivel i komunikimit me publikun, edhe nuk ekziston një lloj komuniteti i cili e kupton antarësimin, mi po nuk po them që se kuptohet, mi po ne ndoshta nuk kemi gati në përgjithësi si popull mi zhvilluat koncept. Prandaj kjo mënyrë mes, pas të quaj zona hirt e komunikimit, për neve është më e lehtë. Ekziston kursi fillestar veror, dhe kursi avancuar veror. Gjithashtu edhe dimror, është fillestar dimror dhe avancuar dimror. Labi Kishmujt, i cili është edhe sektorit me folë ma shumë për këtë qështje. Po, qëka kishë me thonë Labi në këtë rast për këtë qështje? Labi, po mendoj që kishë me thonë që këto kurse duhet me qenë të para prakesht. Njerës duhet me qenë të lajmërum, ne duhet me pas marveshje ma ta njerës, edhe po këthena prap të përfitimet. Të përfitimet. Përfitimet jo njerës zakonisht maje sepse mungon socializimi. Nuk i di pse kom këtë përshtypje që mungon socializimit e trit. Nuk njën pjesë e diçkafit në Kosovë. Nuk njën pjesë e një komunitetit shëndetshëm, i cili e ka një farë vetbesimi, edhe mundet me funksionu dhe pa prind, mundet mi kalu një natë e një kamp, e me funksionu edhe me pas edhe bisedat shëndetshme, shumë shpesh bisedojnë për bulizmin, gjatë kampeve zjarit, gjithë ndëgjojnë, ka drama, i bojnë pëllë dramat, fëmijët, i përgadisin. Për adhaj përthom o shtres kulturore,
pak më ndryshë se sistemi arsimor. Mm-hmm. Është sport, po është edhe mënyrë jetese, edhe është diçka që bëhet jashtëzakonisht shumë perëndim, edhe ka ndikime pozitive, shëndetësore, psikologjike, po në pak edhe inteligjenca emocionale e fëmijëve vjet në pikpyetje në ju zgjohet jo, në kompetitiva. E tamam kështu ndërtohet një fëmijë në mënyrën e durë të marrë. Ndihmojmë, nuk them që ne e ndërtojmë atë fëmijë, se sigurisht është. Faktikisht ndërtohet me po, një komponent, që e merë. Një komponent që neve na intereson po. Mi ndërtu, aty është fokusi jonë, sepse aty lidhen pothuajse gjitha hapat e arshëm që aty në fëmijëve. Keni pas edhe më herët aktivitete të tilla që përmendëm, keni pas zakonisht me ambasadat që i mbo pjesë, ata e kanë mbështet apo jo, tash etutje do të jetë bashkëpunim me shkolla, çysh ka më qenë ky bashkëpunim? Ne ende kemi bashkëpunim me ambasada, madje këto fillet e këtij koncepti janë bashkë me ambasadën britanike, pa. Edhe jemi ende përveç këtij viti, që dashme ndërprej për shkak të rrezikut shëndetësor, edhe ne ende jemi me ambasada duke punu, edhe mendimin e tyre ne dhemi të shku drejt licencimit përgjithshëm të klubit. Mi po, gjithmonë kemi qenë në kontakt me nivelin lokal të shkollave, direktoratet, ato pa tjetër që duhet me kalu çdo lloj aktiviteti në përshkolla, për mendimin tim, duhet me kalu në për direktoratin lokal, sepse i kanë gjitha informatat edhe kanë përgjësi për fëmijët edhe për shkollat edhe për prindrit, edhe ne kemi pas raporte shumë të mira edhe kemi pas informata statistikore tepër të nevojshme që na kanë ndihmu, që na përndryshe s'kishim mujt na vetëm i bon teren ato. Ata e kanë kuptu komponentën tonë, edhe gjithmonë kanë qenë pro kësajna. Do shta në tarme, duhet nivelin qëndror pak me edukun këtë farë kuptimi, sepse niveli lokal me ndoj që i funksionon shumë mirë. Qysh po e presin, po flasin përgjithsi për nivelin qëndror, nivelin lokal? Në fakt është edhe në bazë të kurikulës të rejtë, arsimi që është, atave që kanë parapom dikon 30% aktiviteteve shkollat që duhet me imbajt... E kanë plan programa? Duhet me imbajt në jashta shkollet, më thonë jashta objektit, në natyrë, për pas aktiviteteve tona që mbahen. Dhe më thonë, kanë thjesht sistemi është të shku drejtimit, dhe më thonë, edhe edukimit në natyrë jashta objekteve, që është kanë me pritë, ta shofim, besoj që ka me pas ndryshimet mira, edhe pas pandemis, të e pas parasysh edhe që e kanë kuptu dhe në kohë pandemis, si qëfar problemi madhë është qëndrimi i mbyllur në shtëpi, që po shpresoj edhe shumë besoj që e kemi marrë ne mësim të mirë edhe na si njerëz parit edhe të vazhdu deri në institucionet ma të larta, dhe me thonë që duhet me bo sa ma shumë me ofru aktivitetit të natyres, njerëzve me ofru mundësi, shtigje të reja, vende të reja, edhe tjetëri sen që shumë e rëndësi që na jemi plus një diçka tjetër që jemi të e promovu, na duhet edhe me mbrojt. Njëkosisht me promovu, me zhvillu, me bo shtizje të reja, mundësi të reja, gjithë shka, po njëkosisht edhe me mbrojt që to që e kem, që të natyren e vetë në Kosovë. Normalisht dhe edukim i fëmijëve për natyren. Edhe kem plus një liv në trejs, mos legjurëm, kem punu një poster në klub. U keni shumë aktivitete, apo jo? Kemi punu gjatë kësaj periudhës. Po ndojnë njëherë tek fëmijët, mosha, para se të kalon të disa prej aktivitetet, mosha që duhet, që mundet më bo pjestuar të kampit, ose klasa, cilat klasa? Nuk e kësha theksu me klasa, janë tri grupë mosha. Ato zakonisht kanë të bojë për shak komunikimi, se nuk bën fëmijët me qenë një grupë shumë i madhë, një grupë i fëmijëve të vogërë, se ndihen të marginalizum. Edhe është pej 7, deri në 10 vjeç, grupë i parë, grupë i dytë shkon deri në 15 vjeç, dhe grupi i tretë janë pothuajse të rritur. Do thotë edhe pajisjet e alpinizmit, këto janë për të rritur, ata sot 18 vjeç janë absolutisht të rritur në kuptimin fizik. Prandaj këto janë tre grupet kryesore. Na ka ndodhur që edhe më përzi kanë herë grupet, për shkak se disa shkolla nuk kanë pas mundësi me bë grupe të veçanta dhe kanë edhe krejt nxënësat. Edhe kanë pas pak problem kuptimin e ndarjes kampit, ecjes. Jo, gjithë kanë mujtë me ecë, jo, gjithë kanë majtë men ato gjethet, ose orientimin që e ka bo Kristiani, sepse koncepti për fëmijët e vogël është pak ma ndryshe, koncepti edukativ. Për të rritur i duhet me komuniku si kur me ju, adhe ndo thotë nuk janë fëmijë në kuptimin e komunikimit. Sa interesant, bashkë të mbotë kur është dorë dhe mu me arë me këshirë qyshë, a mu i me arë dhune, a i plëcoj kushtet? I plëcoj kushtet. Mundi me ardhë, me provu. Sa zgjatë prapërsisht?
Sa ka ditore edhe ka shumë ditore. Mm-hmm. Shumë ditore quhet pej 2 deri në 3, tash ti më shumë ende nuk po I kemi marrë bile gjatë vitit kaluam edhe në Gërmi edhe në Brezovic, mm-hmm. kampit e orientimit, alpinizmit edhe skijimit në Brezovic. Mm-hmm. Edhe ka pas shumë interesim edhe kemi pas përkrahje në dur edhe pej ambasadës edhe pej IOM-it, organizatës botërore të emigracionit, e cila çuditërisht është e involvuar me këtë fazën e edukimit në Kosovë, gjithmonë bashkëpunim me klubin Alpin Prishtina edhe me drejtoratet arsimore. Mm-hmm. Ma di në këtë rast ajo edhe ka ndërtu këto komunikime tona me komunat, cilat na kemi shumë komunikim, për shkak se janë sistem tjetër arsimor ose edhe deri tash s'ka pas asnjë problem. Mm-hmm. E kisha theksu sektorin e përgjegjësisë sociale në klub, nëse kujtohet puna me të verbër që e bojnë, Dea është udhëhecë e atij sektorit, mm-hmm. cilën e përshëndes, Dea Durmishi. edhe ne qesim të verbrit me ecë. Kemi bashkëpunim me iniciativën e pavarur për të verbër, mm-hmm. edhe bashkarisht organizohem edhe dalim me hec me të verbër. Mm-hmm. Këtë probleme kemi pa dhe thot me jaspjegu njëzve, qëka jemi të po, pse duhet me dalë të verbërit me hec, personat me nevojat dhe qanta, qysh hecen ata, qysh muni ju me hec me ta, qysh e meni atë përgjësia, din që o rëzik, nuk e dini qysh, nuk din me hec, mi po ne kemi dalë dhe s'kemi pas kur asni problem. Dherin 50 persona kemi dalë në Blinaj, në Rugov, kemi qenë deçan, të kisha, kemi bo vizit me ecje, gjithmonë me ecje. Edhe tash në fund të këti muje kemi, për këtë vit është e para. Po du me bo krasim, nëse ne kemi mujt me dal, me atë komunitet, me organizu, edhe kemi pas, kemi kalu jashtë zakonisht mirë, edhe sot i kemi ndërtu raportit shumë mirë me ta dhe po kemi edhe përkraje për organizatave ndryshme, që është mos me mujt na me bo program për fëmi edhe po dhe për moshat tjera. Kristian, edhe Nazmi, faleminderit shumë që ishit pjesë e jona. E di që ka shumë çka më fol për juve, sepse keni vazhdimisht shumë aktivitete, po kohën e kemi kaq. Unë pres edhe herave të tjera kur do të që ka diçka ose kur dëshironi të ndani diçka me neve dhe me publikun ton. Hajde ne. Faleminderit edhe ju falenderojmë për përkrahjen e vazhdueshme ty në aktiviteteve. Zakonisht në këtë emision gjoniri shumë informata. Nëse qohet me nxesë dhe kësyrë këtë emision, ka me qenë informume dhe me pozitivitet. Faleminderit shumë. Faleminderit, kështu kemi edhe mësafirë zakonisht. Mirë është kohë.